Supermarket Peçi po vjen me super oferta nga data 2 deri në 15 maj. ABC pluhur 10 kg nga 1000 lek në 779 lek. Ariel pluhur 15 kg nga 2300 lek në 1999 lek. Lenor 65 larje Spring Blue nga 430 lek në 329 lek. Semana Arom 65 larje nga 380 lek në 319 lek. Pasta Barilla për vetëm 95 lek. Oris La Marisa nga 150 lek në 99 lek. Çokokrem Eldi nga 400 lek në 330 lek. Vaj lule dielli Zolota nga 190 lek në 159 lek. Pasta Ola nga 110 lek në 85 lek. Sola 1.5 litër nga 150 lek në 129 lek. Coca-Cola 1.5 litër nga 150 lek në 129 lek. Për çdo mblerje mbi 7000 lek, transporti falas.